Zoti President u bëko në fakt që nuk i kemi parë në dhëmat e zhveshjes dhe mbi të gjitha për të festuar një fitore e cila ndryshoj atë ambientin kuqezile, temi, e të shiroj disi. Normal, pas do, pas do gare, sa do paka për po shumë rëndësishme që, që tjetë njerëzit fitu do gëzoj dhe do festoj, shu që ishte, ishte legjitime, por faktikisht kjo, kjo gare, Nations League për, për Shqipërinë dhe jo vetëm për Shqipërinë, për për gjithë Europën kështë ishte specifike në një periud të vështirë dhe në radhë parë ne duhet jemi të gëzuar që e përfunduam garë, jo vetëm Shqipri apo e gjithë Europa sepse në kushtet e pandemisë, në kushtet e vështira televizis, në kushtet në në, në kërcenimin e, e virusit ishte vërtet e vështirë për ta përfunduar dhe për të e, ekipi jo ndje kishtë e vetëm 8 metë futbolistë në dispozicion për arsujet të të virusit dhe të, dhe të dëmtimeve. Shuj, para është që duhet jemi gëzuar që e përfunduam, dhe dyta, ako më të gëzuar që u rënditëm të parët në, në grupë. Që në momentin që u hodhë shorti, objektiv ishte e kreu i grupit, por a mund të bëndë të më mjërë Shqipëria me kundër shtarët që kishte në grupë? Grupi ishte i mund të themi me skuadrat të nivellit barabartë. Mm -hmm dhe ta synoje kreun ishte një objektiv i realizushëm në këtë edicion. Pa dyshim, që mund të kishte edhe më mirë, mund të kishte edhe më basë edhe praqitje më të mira, mund të kishte edhe pikë më shumë. Por, si që thash, fitu nuk gjykoa dhe ne tashme duhet të shirejmë dhe ta, ta festojmë këtë pas një periude jo të zakon, pas një dhe ne shqiptarë dhe ka më shumë kaluam dhe një tërmetë para pandemis, jemi një vënd jo si gjithë tjere në nivellin ekonomik, e kemi ndjera koma më shumë tërmetin dhe pandemi, shu që ta konsiderojmë të një fest, le ta konsiderojmë një lajmë pozitiv, një arritje, një sukses për, për Shqipërinë, për gjithësi dhe për futbolin veçanti dhe ta ta festojmë, ta shqevejmë për moment. Trenjeri Drirea, për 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 e direja për para sfidës me Bilrusin është pra në fakt që një sfid nuk mund të përsakton të të ardhme në tim. A ishte kusht kreu i grupit për të ardhme në trenerit? Do me thënë, në një qast, është vë në dushim e ardhme e ti në stolin kushezi? Shiro, në, në mëndjen time nuk është se kam, kam kushtëzuar në njerë, jo vetëm rejen, por edhe trenerit e më pashëm vetëm nga një rezultat. Mm -hmm. uh, Vashdimi ose ndërprerja e mardhenjes punës me një, një trenerit, por jo vetëm me një trenerit, por në shivet në vazhdimësi se qëfar bëna i mirë apo kejtë, dhe në, për rezultati është një pjesë e, e, e ati vlerësimi. Pa tjeder një pjesë e rëndësishme e ati vlerësimi, se në fundë fundit e, rezultati është aji që e, të bënd të hecështë për para faktikisht. Por nuk, nuk kam qënë në dyshim që EDIREA ka bërë mirë gjatë kësaj periude që është Shqipëri, me gjithë vështësit që ka patur për arsujet pandemisë, dhe që duhet ta vazhdoj këtë projekt dhe në tartëme. Ndërkohë gjatë atë periudës rrea, për jonë është pasuruar me element të rinë, ka patur ndryshima. A mund temi që kjo ishte fitoria më e madhe për për fajqësuesen? Tashmër, objektivi jonë është i qartë që ne duhet në objektivi jonë dhe themi më madhorë se sa ka që është pjesmarja në Euro 2024, një objektiv plotësisht i si realizushëm dhe ne paralelisht strategia e punës së këtyre viteve, dhe injektuar dhe tek stafi apo tek tra reja dhe kushdo që tjetë dhe në 2024, është që ne të marim maksimale në rezultateve duke për të rrë skuadrën dhe duke përgatitur një skuadrë sa më kompetitive për, për 2024, një objektiv tjetër i realizushëm, si që ishte kë. Kjo nuk do të thotë që ne nuk do të luajmë në ndeshjet e eliminatorit botërorit për të marë maksimumin, por kualifikimin në botëror në përmjet vëndit parë është objektiv të shumë i vështirë. Asë gjithë është e pa mundur, ekipi jonë për rritet, kemi dhe më thonë një ndërthurjet mirë të atyre me eksperiencë dhe lojtarëve të ri, do të luajmë gjithë mundësi tona dhe në botëror, por objektivi më i realizushëm dhe që ne duhet të arrim është në 2024 dhe bashkimi apo prurjet që ka ekipi i parë me, me lojtarë të ri, me, me, me shumë të ri, madje, si që pam në ndeshjen me Kosovës, një 17 vjeqarë në qendrën mërojtjes, që pele një futbolist me shumë të me dhe të tjerët, se janë disa, uh, disa emra që janë dëgjuar më shumë, por kur, kur sheh që janë vedhëm 22 apo 23 vjeqat e re, kujtoha që kjo është vërtet një ekipi ri. Ndërgo, për një ndërgjyra që trajnerje e direja është komentuar më shumë, është kritikuar në njerë, ka shumë për skemën që a i përdor. Madje kjo pyetje është bërë bezdisme edhe për vetë Rean. Po, futbolli është i bukur më shumë se për atë çka diskutohet pas ndeshjes, për opinionet, për komentet, për e, reja, jo vetëm Rea, por çdo trajner që ka ka qenë në Shqipëri është me fat, sepse ka vetëm pak rreth 3 apo 4 milion trajner, sepse gjithë populli është trajner, gjithë kanë mendimet e veta dhe kanë të drejtë të shprehin. Por ai që ka për detyrë që ta ta zbatoj është aji që është i ngarkuar për momentin që në Shqipëri është reja. Dhe përderës sa uh, arrinë rezultat pozitiv, atëherë nuk mund atëherë zgjedhjet e ti uh, qoft taktike, qoft të seleksionimit, apo qoftë mënyrët lojtër, kanë qenë pozitive dhe kanë arrit në një rezultat pozitiv. Jo vetëm për skemat e lojës, por edhe për zgjedhjet që bërë një trenjerë në fushë, uh, pas në edhe vetra njeri mund të kuptoj që zgjedhja isha e gabuar, por problemi është se qëfar me ndonë para në Ti me ndonë se kjo është me i mirë, kjo është skema me i mirë, dhe me atë e hynë fush. Pa dyshim që gjatë lojës edhe mund të, të ndryshohet, por rezultatit tje po së stjenë drejtë si është bërë tradit, sigurisht pas fitores, festohet, komentohet, edhe nga e politikës dhe ka patur edhe nga to thumbimet, sigurisht që nuk mungojnë në këto raste, si që ishte për tapetin e stadiumit e Rëlbenja apo për përdorimin e fondeve për infrastrukturën. Nuk, nuk, nuk kam pas kote të gjëja si një nga këto fusha, fakt e, e, e stadiumit nuk është në nivelin maksimal, maksimal të të dur për kompeticionin e ndërkomtare dhe kjo për arsye objektive, sepse a është një stadium i mbyllur dhe nuk e kemi vetëm ne këtë probleme, kanë gjithë stadiumet e mbyllur në Europa apo në, në botë, është një stadium i mbyllur e, i cili me vështirësi merë ndryqimin dhe, dhe qarkullimin aerit. Ne preferuam që ta ndërtojmë me, stadium me një, sta, një fush me, me barë natural, duke pasur pasu parasur që klima e Shqipëris do të afavorizonte dhe do të ishte optimal. Rezultant që nuk, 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 nuk rezistan, këshu që do të andoraj atë fushë për të bërë një fushë i bërite, si që kanë bërë dhe disa stadium e tjera në Europë. Po duhet dini që edhe me fushë i bërite, edhe me fushë natural, një stadium e tjilë i mbyllur, gjithmon, gjithmon e ka, e ka problem në kualitetin e fushës. Ka vënde që e e kanë optimale, por që e ndrojmë dy dhe 3 të rëherën vitë. Ne nuk e kemi luksin që të ndrojmë një fushë 2 apo të rëherën vitë. Dhe me që nëse të këtë politika, pati një incident në fakt me një figur të rëndësishme të komtares, si që është Andi Lile, e cili të kësa po zhvillonte një intervist për njës 24 në ambjantet e stadiumit të besës, le themi u saj që nuk mund të vion të zhvillimin asa interviste për arsye politike. Nuk e disa e keni ndjekur në fakt nuk, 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 nuk e kam ideje e këti lajmi dhe nuk, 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 nuk di të të bëj koment, po mund të japë një opinion, mund të japë një opinion që as politika dhe as kush nuk mund në ndaloj as kënd për të bërë një intervjist apo një aktivitet në shdo loj ambienti i cili nuk cënon të drejtat e dikuj tjetër apo të një organizatet tjetër apo nuk i prish punë kërkuj. Aq që me shumë, Andi Lila që është një i komtarës, unë besoj se duhet t'ja hapen dyret një qikë më shumë se sa një personajit tjetër apo një qytetarit tjetër me më pak kontribute publike. Nuk e di që farë ka ndodhur, por opinioni im kjo është. Dëshira për rikëtimin e tifosve nuk në realizua në fakt, por ajo që i trëmbëmi të gjithë është një ndales e dytë e futbolit. Nuk e di nëse mund të ndodhë një gjithë tjilë përshka të rritjes të numërit rrasteve, kini patur diskutima me përfaqësues qeveris apo antarë të komitetit teknik. Aktivitetet e ekipeve komtare fatë përfunduar me me ndeshjen e djeshme dhe do të rikthehemi me ekipet kontare në mars. Kështu që në në këtë këndvështrim jemi le të themi në një mënyrë të qetë me ekipet kontare dhe urojmë kur të rikthehemi në mars me me kombëtar çdo gjë të jetë stabilizuar dhe të kthehemi në në le të themi me me të gjithë aktorët në në futboll dhe me ato që janë kryesorë se në fund fundit një futboll pa pa spektatorë shumë gjysmak shuji të kthejmi bashk me spektatorët. Dërsa përsa i përket komedicioneve të, të vëndit, apo të klubeve neshtë të Champions League apo Europa League, dërta një, ok, ka diskutime në të ndryshme, në Shqipëri, jo, ja, dhe unëroj që mos ndodhi, unëroj që të përmirësohet situata dhe mos të kemi, mos të kanosimi nga, nga kjo lojnë dërpre, e nuk, nuk jam Nuk mund të parashikoj asë gjë, po shëndeti i pari, shu që për këtë duhet luftojmë gjithë që të kemi shëndet plot për futbolistët dhe për gjithë qytetarën dhe pastaj nga më të rëndësishmet pas shëndet e shëndet